të tillë gjatë atyre ditëve. Pra bëhet fjalë për 4 ditë e ndalimit të tij. Dhe kjo është transkripti i 9 nëntorit 2023 në 9809. Kjo nuk është pyetje e drejtë, i referohet të një intervistë, një shëmbimi, të një interviste të mëparshme të cilën vetë dëshmitari në mënyrë të qartë nuk i referohej rrahjes që kishte pësuar. Ata i bëjnë pyetje dëshmitarit, vënë dëshmitarin në një situatë të pafavorshme, dhe ne e theksuam këtë në parashtrimin 306, por mbrojtja e Selimit në vend që të kërkonte ndjes sugjeroi se ne ishim gabim që nënvizuam apo theksuam këtë gabim. Gjithashtu do të thonim që është e pamundur që të shihet qëllimi i kësaj pyetje, përveç atij që ishte për të minuar apo vënë në pikë pyetje dëshmitarin 4444 dhe dhimbjen që ai kishte pësuar. Pra, në parashtrimin tonë, po shënimi qëndron. Dhe në fund disa fjalë lidhur me parashtrim, duke përgjigjur parashtrimeve të zotit Karasniqi të hënën. Do t'ju referohem asaj që thanë para në transkriptin 29045. Mbrojtësi parashtroi se bëj fjalë për një fenomen shoqëror që ekzistonte për një kohë të gjatë, pra stigma kundër bashkëpunëtorëve në Kosovë, ishte diçka që ekzistonte për një kohë të gjatë. Dhe kjo ishte pjesë e një pranie që ekzistonte edhe më parë, pra që diçka që ekzistonte më parë. Dhe rrjedhimisht ishte e gabuar të sugjerohej apo të lihet mendoj se UÇK-ja ishte përgjegjëse për viktimat që kanë pësuar apo kanë vuajtur nga kjo stigma. Ne nuk pajtohemi me këtë fakti se ka ekzistuar një stigma historike që lidhej me sa u takon bashkëpunëtorëve të pretenduar, nuk është në mënyrë të logjikshme, nuk është pengesë që viktimat kanë vuajtur nga stigma apo që janë akuzuar nga UÇK-ja si bashkëpunëtor. Në fakt, në të kundërt, kushtet sociale apo rrethanat sociale të kësaj natyre, rrethanat shoqërore, japin një kontekst të përkryer të mënyrës se si për UÇK-ja ka përdorur këtë etiketim. Ne kemi trajtuar këtë në mënyrë të shpeshtë në pjesën ku jemi marrë me këtë etiketim apo këtë stigmë si rezultat i krimeve të UÇK-s në deklaratën tonë për ndikimin dhe për pasojat dhe nuk do t'i përsëris këto. Por do doja të them, të përfundoj duke thënë se kjo nuk ka qenë fenomen shoqëror që ekzistonte për një kohë të gjatë. Pra, rrëmbimi i njerëzve duke vënë armën në kokë dhe duke çuar ato në qendra ndalimit të UÇK-s. Për të marrë vetëm një shembull, nuk ka ekzistuar një fenomen i tillë në jetën e 4870-s, pra dëshmitarit. Ajo është denigruar në mënyrë publike, njerëzit i kanë përshtyr në fytyrën në rrugë, ajo përfundimisht nuk kishte asnjë mënyrë tjetër, përfundimisht përveç një rrugë tjetër përveç se të largohej nga Kosova. Dhe ky nuk ishte rezultati i një sjellje shoqërore që ekzistonte më parë, por ishte për shkak sepse një antar i familjes së saj ishte vrarë nga UÇK-ja gjatë luftës dhe ishte akuzuar si bashkëpunëtor, dhe sepse ajo kishte pasur guximin që të kundërshtonte dhe të fliste kundër kësaj. Kjo kaq kisha, faleminderit, këto ishin parashtrimet e mia, gjykatësi faleminderit, tani kthehem mbrojtjes së Thaçit, ju keni kërkuar 45 minuta, mishetis, faleminderit, përpara se të filloj me jepni pak kohë që të transmetoj palëve disa kopje PowerPoint CMU-s, prokurorisë dhe mbrojtjes së viktimave. Si dhe juve, gjykatësi faleminderit. Mr. President, members of the trial panel. Të nderuar gjykatës, antarë të trupit gjykues, të mërkurën e kaluar dëgjuat mbrojtjen e Thaçit që bëri disa parashtrime që kanë të bëjnë me aspektet themelore të çdo gjykimi për krime lufte ku përfshihen ushtar udhëheqës ligjor. Ku përfshihen udhëheqës politik dhe ushtarak. Ne ju thamë se nuk ka asnjë raport nga kryesit e krimeve për Hashim Thaçin.
Ne ju tham juve se nuk ka prova të besueshme se Hashim Thaçi kishte një rol në përgatitjen dhe shpërndarjen e komunikatave apo deklaratave politike. U tham juve se ZPS-ja ju ofron nuk ju jep asnjë shpjegim racional apo logjik për mënyrën sepse anëtarët e NKP-s mund pretendojnë të kenë transmetuar qëllimin e përbashkët kriminal përmes komunikatave, nëse UÇK-ja po të kishte patur UÇK-ja një zinxhir komandues funksional. Dhe ne ju tham juve se konsensusi i provave të dëshmitarëve ndërkombëtar dhe brenda UÇK-s ishte se Hashim Thaçi nuk dyshohej se ishte përfshirë në krime lufte dhe se ai nuk dyshohej se ishte përfshirë në ndonjë politik të pretenduar që shënjestronte të ashtu quajturit kundërshtar. ZPS-ja të hënën nuk kishte kundërpërgjigje apo argumente për të hedhur poshtë këto pika themelore, ata nuk kishin përgjigje. Nuk është që nuk kishin kohë të hënën dhe nuk mund të mbulonin të trajtojnë të gjitha pikat e rëndësishme. Ata kishin akoma 45 minuta në dispozicion, kur përfunduan, kishin ngelur 45 minuta kur përfunduan kundër argumentet e tyre, por nuk e bën këtë gjë, nuk kishin përgjigje. Dhe duke qenë që pas kësaj, kur ata nuk ishin në gjendje dhe nuk kishin mundësi që të paraqisnin kundër argumente për këto argumente thelbësore të mbrojtjes, ZPS-ja në përfundimin se kundër përgjigjet e tyre apo kundër argumentet e tyre të hënën, duke pretenduar se mbrojtja nuk don që ju të bëni punën tuaj, juve gjykatës, që të jeni gjykas. Në të kundërt, mbrojtja di që ju do të bëni punën tuaj dhe ju do të pranoni konsensusin për pranimin se provat që ju kemi përshkruar juve. Në fakt është prokuroria ajo që nuk dëshiron që ju të bëni punën tuaj. Ata duan që ju të bëni punën e atyre. Ata duan që ju ata dëshirojnë që ju të gjeni prova që ata nuk mu arritën të gjenin, por si që thash të hënën, paneli në gjykimin Mustafa ishte i qartë. Bara e provës mbi ZPS-n dhe vetëm mbi ZPS-n dhe ata dështuan në këtë. Mentori më mësoi mua para shumë kohësh se mëkati më i madh në një gjykim është që të premtohet më tepër se sa mund të paraqitet dhe ZPS-ja ka bërë këtë mëkat të madh të pafalshëm pra në këtë gjykim. Ata kanë premtuar fishek zjarre, spektakël, por kanë paraqitur asgjë. Dhe kjo ka ndodhur edhe të hënën. Ju e dëgjuat të refrenin e tyre. Ata thanë që do ta bënin këtë gjë, por nuk e bën. Duke se ZPS-ja në fund do të jepte një shpjegim të asaj që Hashim Thaçi ka thënë apo ka bërë. Por ai u dhan ata këtë argument. Çfarë saktësisht sipas ZPS-s tha Hashim Thaçi se do të bënte? Çfarë saktësisht sipas ZPS-s bëri Hashim Thaçi për të zbatuar apo vënë në jetë atë që ai tha? ZPS-ja nuk kishte përgjigje. Kjo ishte premtime të boshe të tepërta të cilat nuk do të ndiqeshin me fakte. Të kthehem tani tek një pikë e paraqitur gjatë takimeve ku qëllimi i përbashkët pretendohet se u diskutua në deklaratën tonë për mbyllje javën e kaluar, ne trajtuam argumentet e ZPS-s të paraqitur në dosjen e tyre në faqen 870. Ju jeni në dieni se sa e vështirë për argumentet e fuqishme të përsëritura të mbrojtjes gjatë gjykimit, se ZPS-ja duhej të paraqiste provat tyre ndaj para dëshmitarëve dhe ju jeni në dieni për përgjigjet se përgjigja mbrojtjes ka qenë vazhdimisht ne nuk kemi detyruar të paraqisim provat tona deri në paraqitjen e dosjes përfundimtare. Pra, momenti i parë ku ne patëm mundësi shohim provat e tyre dhe pretendimet e tyre, ishte dosja përfundimtare dhe trajtuam atë në parashtrimet në deklaratat për mbyllje. Një problem tjetër tetë i madh është mënyra se e paraqitjes së provave dhe argumentimi ligjor i ZPS-s në këtë çështje, duke fshehur provat e tyre deri në dosjen përfundimtare, sepse
duke ditur se pala e kundër do t'i sulmoj dhe do t'i hedh poshtë ato prova. Dhe ZPS-ja kuptoi pastaj për boshllëqit e tyre vetëm në javën e fundit kur u bën parashtrimet e mbrojtjes dhe siç parashikoi dhe priti ZPS-ja në kundërpërgjigjet e tyre, kundër argumentet e tyre, tani po ndryshon paraqitjen e provave duke u përpjekur për të mbush këto boshllëqe. Tani diapozitivi tjetër, për shembull ZPS-ja pretendon në dosjen e tyre se çështja e kundërshtarëve dhe lufta speciale u diskutua në mënyrë të përsëritur në mbledhjet e shtabit të përgjithshëm. Kjo është në paragrafin 75 të dosjes së tyre dhe këtë shihet në diapozitiv. Ne I kemi analizuar po shënimet të mërkurën e kaluar lidhur me dy takimet të 16 gushtit pra dhe të 29 dhjetorit. Ato diapozitivi 4. Tani në kundërargumentet e tyre ZPS-ja pretendon se ka patur shumë të tjera në poshënime. Ju thohet tani se kundërshtarët dhe lufta speciale janë diskutuar në takimet e 23 korrikut, 12, 13 nëntorit, 20 dhjetorit dhe 30 dhjetorit 98. Por këto takime nuk u cituan për të mbështetur paragrafin 25 të dosjes së tyre përfundimtare. Ne kemi verifikuar këtë gjë. Zoti Thaçi nuk mund të pritet nga zoti Thaçi që të trajtojë apo të kundërshtojë provat të cilat nuk janë përmendur nga ZPS-ja në mbështetje të pretendimeve të tyre në paragrafin 75. Dhe fakti se ZPS-ja nuk ka cituar, nuk ka përmendur asnjë për këtyre takimeve dhe që këto I përmenden vetëm në kundërpërgjigjet e tyre në vetvete, është një pranim në formë që për të pranuar se ZPS-ja besonte se këto takime në fakt nuk I ndihmojnë ata në vërtetimin e çështjes së tyre. Paragrafi diapozitivi 5 duhet të konstatojmë lidhur me përmendjen e re të takimeve të dhjetorit se ZPS-ja nuk pretendonte se zoti Thaçi ishte aty apo se ata ishin. Së fundi, ne vërejmë se në secilin për këtyre takimeve shtesë, Bislim Zyrapi të paktën ka qenë I pranishëm, nëse nuk ka qenë drejtuesi I këtyre takimeve. Kalojmë tek diapozitivi 9. Javën e shkuar ne theksuam pozicionin e ZPS-së që është ndërmarrë në paragrafët 1431 dhe 1432 të dosjes së tyre përfundimtare, ku Zyrapi citoi, nuk ishte pjesë e shtabit të përgjithshëm dhe rrethit të brendshëm, të cilët I përkisnin të akuzuarit, e mbyll citimin dhe hap përsëri citimin. Nuk besoj plotësisht nga gjithë anëtarët e UÇK-s, përfshirë këto të anëtarë të caktuar të shtabit të përgjithshëm, dhe përrjedhoi, citoj përsëri, faktorë të tillë do të ndikonin deri në masën që anëtarët e NKP-s do të diskutonin haptasi politikat kundër oponentëve me të. Ne gjithashtu kemi vënë në dukje që ZPS-ja në parashtrimet përfundimtare të veta parashtroi se Zyrapi ishte, citoj, njëri prej anëtarëve të shtabit përgjithshëm që nuk ishte pjesë e grupit personave të besuar. Ai ishte person I jashtëm. Këtë ZPS-ja e thot në transkript në faqen 28-468. Të mërkurën I kërkuam ZPS-s të na shpjegonte se si arriti në këtë përfundim, sepse si ishte e mundur që në këto diskutimet ishte diskutuar avancimi I qëllimit përbashkët kriminal, ndërkohë që Zyrapi ka qenë I pranishëm në to dhe Zyrapi mos ishte anëtar I NKP-s. Ne nuk dëgjuam asnjë përgjigje nga prokuroria të hënën. Dhe arsyeja për këtë është që prokuroria nuk ka përgjigje. Kjo është një situatë që nuk ka kuptim. Kalojmë tek diapozitivi 11. Në vend që të na jepte shpjegime, ZPS-ja të hënën u përpoqë që të ndryshonte pak qasjen e vet ndaj Zyrapit, tani të informuar se sa e kanë dëmtuar argumentet e veta, duke pranuar që Zyrapi nuk ishte pjesë e NKP-s. Juve e dëgjuat të nderuar gjykatës që ishte mbrojtja që po jepte informacion që orientues, domethënë që kinse mbrojtja po pretendonte që persona që nuk ishin antar të caktuar me emër të NKP-s kanë qenë persona të cilët duhet të kishin Më 30 mars do të kemi një takim të grupit të miqve të Ballkanit për të konfirmuar mbështetjen për bashkimin në rajonin, por korridori 8 është një nismë politike e rëndësishme për të forcuar bashkëpunimin tonë dhe për të mbështetur integrimin në Bashkimin Evropian të rajonit. Prania jon këtu sot konfirmon
angazhimin ton për të forcuar ndërlidhjen dhe bashkëpunimin në rajon. Presim me padurim të punojmë së bashku për të çuar përpara punën që kemi nisur siç ju kujtuat në Brindisi në vitin 2023, 3 vjet pas këtij takimi. Duhet patjetër që të intensifikojmë përpjekjet tona dhe dokumenti duhet të jetë një mesazh i fortë edhe për europianët e tjerë, për angazhimin ton të mëtejshëm për të përshpejtuar gjëra të shkyç, për të transformuar